më vlohë për parë gjenë nga bina, por i gjetët me drita këto familje. Keni në i mesaj konkret nga që ka biseduat në banorë? Një gjendje mirushme, skandaloze, një pjesë Shqipërie të cilën pak, domthonë, shumë njerëz nuk e kanë parë, nuk e dinë që ka dhe kështu. Një mjerim i vërtet, njerëz të cilët janë pa punë, janë invalidë, njerëz të cilët për fat keq kanë votuar këtë qeveri për t'u përmirësuar jetën, për të patur një jetë më të mirë, për t'i ndihmuar në hallet e tyre dhe janë gjendur përpara një katili i cili ju pret dritat dhe mbi 10 ditë fëmijë të vegjël ju i pat vetë, të cilët jo vetëm s'kan mundësi të mësojnë, jo vetëm s'kan mundësi nënat t'i rrisin dhe t'i mbajnë. Kini parasysh që qeveria duhet patjetër t'ju kishte siguruar mundësi për të gjetur punë, patjetër duhet të mos ju rrisit taksat siç po arrit popullit në përgjithësi, të mos ju rrisit çmimet siç po rriten në përgjithësi. Patjetër t'ju të ketë mundësi t'ju rrisi rrogat, t'ju rrisi pensionet, se për këtë i votojmë dhe ndeshemi përpara kësaj dhune të shtetit i cila nuk ka fare dimensionin social. Ne sigurisht jemi të gjithë për zbatimin e ligjit, të gjithë duam ta zbatojmë ligjin dhe shteti të eci normalisht, por ligjore është edhe që shteti të jetë social, duke u krijuar mundësi punësimi, duke u krijuar mundësi shkollimi, duke u krijuar mundësi strehimi, duke u rregulluar punët publike. Ju e shihni që këta njerëz jetojnë mbi kanalet e hapura të ujrave të zeza. Pra nuk është ligji që funksionon vetëm mbi fukarajnë, ligji funksionon tek shtetari në radhë të parë, i cili duhet të ketë përgjegjësinë për të krijuar kushtet që kushtetuta dhe ligji i kërkon t'ia krijojë populli dhe pastaj të vijë detyrimet. Ju e pat që njerëzit ishin të gatshëm të paguonin detyrimet, por jo të braktisën një gjendje të tillë. Zotë Ristani, nuk ka një klauzolë ligjore për shtëpitë që janë të komunës që persona të cilët nuk kanë të paguajnë energji elektrike. Gjithë vendet e Bashkimit Evropian e kanë dhe të rajonit. Pse Shqipëria nuk e ka? Ju thash edhe Shqipëria e ka sistemin, e ka dimensionin social që duhet ketë shteti, po kjo kërkon shtetar të përgjegjshëm. Nuk kërkon njerëz të papërgjegjshëm si këta, nuk kërkon njerëz selektiv si këta, të cilët në një krah godasin fort fukarajnë dhe në krahun tjetër marrin me të mira veten e tyre. Apo për të ushtruar presion. Opozita është e gjitha e angazhuar sepse me kohën e kemi kuptuar që njerëzit duan dorën në qafë, që njerëzit duan të rrish afër, që njerëzit duan patjetër të ndjejnë mirësinë dhe jo dhunën, kështu që pa diskutim opozita është pranë tyre dhe do të ketë nisma sigurisht konkrete për të ardhur në ndihmë. Sigurisht që vendi i opozitës është në parlament dhe opozita atje do të jetë në parlament, por neve duhet së pari të shpëtojmë parlamentarizmin, sepse nuk mund të ketë parlament pa parlamentarizëm. Nuk është parlament ai që sundohet nga njerëzit me precedent penal dhe njerëzit e inkriminuar, njerëzit cilët ushtrojnë dhunë në parlament dhe praktikisht kanë zhbër parlamentarizmin, kështu që ne do duhet të vendosim parlamentarizmin dhe pastaj edhe opozita do të jetë në parlament.